pas buvom bjell pëm një qytet i cili po shkatrohet nga kuna dhe drogës. Paraja e drogës nuk po shkatrohet vetëm industrin, eksportet po bien, gratë e fasinarime po dalin rrugë pa punë. Nuk ka shërbime! E kishe nuk ka shërbime? Jo se kemi mjek ta, po se i kanë vjell tenderat për pajisjet e spitalore. Pavarësirë se ne që punojmë, paguajmë sigurime shëndetësore çdo muaj, kur shkojmë në spital, duhet paguajmë sërish. Faku është krenaria e Shqipërit, vaj me det, kur Shqipëria është me monoparti në drejtim. Ata nuk u shërbej të gjithve, por u shërbej të paktve. Ata të pakt, janë bërë atë shumë të pasur, sa kanë kapur media, gjykata, parti, parlament, e çdo hank të sistemit ekonomik.